Da. Ja, ja. Me ile, me ile. M'fal, m'fal, m'fal. Me ile. M'fal. Me ile. Ti et ja ku duken, ja ku duken dy katunash, jena mësum na gaçëm spat. I raton Gjoni si me qenë të çat drumët parë. Jo. Jesh nuk e shoqëroj me atë. Ne kishim me ile, kishim me ile, se ne kishim më lart. Jesh nuk e shoqëroj me lart. Te zhurmën e tajnës. Tani. Ne, unë nuk e di, nuk. Kërkoj shumë falje. Edhe, por vërtet që unë ndjeva shumë mirë kur e bëra. Unë ndjeva vërtet shumë mirë kur e bëra. Madje, madje, edhe ti e vete publikove. Prandaj Don John, faleminderit shumë që e pëlqeve imitimin tim. Faleminderit shumë vëlla. Faleminderit shumë vëlla. Faleminderit shumë vëlla. Faleminderit shumë. Jepi fjalën. Jo. Atëherë, fjala e parë është beb. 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 Shumë i bukur, shumë i bukur, po m'ku bebi. Syna kushe, syna kushe, shima lady. Hajde ikum, hajde ikum, na dy bashk. Du me ti po tre, tri, si kur jare. Këtër është ver. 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 Okej. Ver. Okej, okej, mirë. Shumë i mirë, ka t'jen t'ju isha ja el. Du me nëzonë të fakta, dimar edhe ver. Si që shikon, këtu janë disa nga reperët më të mirë shqiptarë që kemi. Dhe, si që shef, kemi dhe këtë mitrolozin. Tani, të lutem, me këtë mitrolozin, kujdes se këtë gocën e kemi shumë gjanë. Edhe atë gocën aty. Jo, se mos për e lëkë. Vajza do e rotulloj, rotën. Dhe aty ku ti do të godasësh, do japësh një koment për personajin, ose do i përgjigjesh pyetjes që unë do të drejtoj për atë personaj. Atëherë, personajet janë Lyrical Sun, Luni, Don Finom, Unikatil, Getinjo, Finem, Matolale, Noizi dhe Varrosi. Okej. Okej. Dhe personazhi që ka goditur është Finem. Një përleshje fizike mes teje dhe Finem në Tiranë ka qenë krye fjale medjave. Ne jemi kurios të ndim si që ndronë e vërteta. Do më thonë edhe kjo për hirë publikut që qërë që u bo kjo pytja, se nuk ka kur gjo absolut vërtet, ajo ka ndodhë vishë për media. Djali ka pos një koncert, do më thonë, jashta shtetit, kena pos mu taku në Kosovë, nuk kena taku, kena orë në Tiranë, kena ongër drekë, na kam pritë shumë mirë, o shumë djali mirë, o rej shumë suksese. Që që nuk ka kur gjo të keshë. Ja, ja, kusho, ja, kusho, ja. Pytje tjetër kur? Pytje tjetër o! Pra nuk ka pasur asë një përleshe me steje dhe Finem. Absolut, kur njët. Okej! Okej! E Noizi, e Noizi, Noizi, Noizi! Okej, e drejtojmë pak rosa dhe personajë është Noizi. Po. Aty e lëshove mbreshriku. E pas kërru kësi shpesh me diqysh 4-5 herë. Të rogë garantë. Të gjukesh. Pyetja është. Ti dhe Noizi keni shkëmbyr disa kunja virtualisht kundrejt njëri tjetrit. Duke shkaktuar në sytë e publikut një sherë virtual. Të rego sot në zemër Luana, qëfar ndodhi realisht me s'jush? Edhe me Noizin, do më thoka ndodhi historia e njëjtë. A i ka qenë koncert atje? Jo, jo, jo. Me këto jena, na ka njëftu një miki për bashkë t'joni. Shumë qumë për to, ke kena tregu edhe onë me këto dhe kjo me mund që nuk kena probleme një një tjetërin. Ato kunja që i ka ndodhe, ko t'i qka fani, kur gjo është OG and I got respect for him. Rjetë, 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 rjetë kur, rjetë tjera, rjetë tjera. Ore! Ore, më duket mua, po e për shumë qëni mirti. Që e për shumë qëni mirti, Allah? Unë jam qëni mirë, atë ku duhet më ka qëni mirë. Okej, goca, vetëm me kujdes, mos t'ju merë në mente, se ndo shta. Okej, ajde dhe jërë, goca, rëdullojmë. Godet, Don John. Getinjo. Okej. Getinjo, Getinjo. Personajë është Getinjo. Po.
Dhe pyetja është, pse ndjek në Instagram Getinjon dhe jo muzik? Çfarë ka ndryshe vlezrit marrëdhënie me ty? Jo, jam me dytë shumë mirë, i kam dytë shumë shok të mirë. Nuk ka ndonjë arsye, s'po di çush më të përgjigj ndryshe. Mos thjesht, kush? Jo, folëm ton kohën, ama nuk më duket. Por e dini që është Don Johnny këy mallë. Folëm, jo. Jo, jo, po ngëm, folëm ton kohën, por nuk është prioritet për mua Instagrami, apo kupton, kam çem me kam mirë me njërin në person, nuk e bëj shumë për Instagram. Quhet, okay. Quhet. Quhet se për shembull, ka ai që. Ka Butrin. Jo, quhet. Po quhet. Po quhet. Po Butrin quhet? Jo, vallai, s'quhet. Nuk quhet. E ai morëm. Nuk quhet gjatë them, nuk quhet. Nuk quhet. Po si nuk quhet? Ne po bëjmë akoma follow. Hajt, me qenë se është emisioni i parë dhe me qenë se po japim deklaratë dashurie në këtë emision të parë, quhet. Quhet, pra quhet. Tani sfidën Butrin ti e kam, duket se te pyetjet e tua do jemi. Vazhdojmë rrotën goca. Okej. Domthonë, atëre për ngjyrën roz. Nuk ka godit me sa shapo? Te Mato, Mato Lale. Ah, Mato. Ah, okay, ndjes. Atëre, pyetja për Mato Lale është. Mato Lale është një reper i cili, ashtu sikur se ti, ka debatuar më një herë në industrinë e muzikës. Por sot, na thuaj me cilë note vlerëson muzikën e ti nga 0 në 10. Kush, dalun zot, këni. Një vlerësim nga 0 të 10. 8. 8. Po. Quhet, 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 okay. Quhet, quhet, bro, një gjë, u kam. Shuhet, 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 oj kush, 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 një zonë, mos ta prish koreografin e redjal, se me zonë e pëm gati, për që është nja koreografis, po atje si për është taj që shtri kapli, mos jepni kalash, o, Benji, si e Benji, je mirë, të po t'i kështë, qash, qaq ka për një sidiot? Biznotit. A tere. Pashtojmë goza? Po. Okej, okej. Okej. Êshtë Don Finom. Kush me ndonë se është më shumë Don nga ju të dy dhe pse? Nuk e di. Ato metët me vlerësu publiko. Ska më përgjigje. Që që ka... Jam bojë me shumë të ashtu shok, nuk pokut në më përgjigje. Quhet, quhet, quhet. E, këtë qeka për të bo shkusime këtë evla, ti qemë në e grullë atë mirë. Quhet, 10, 10 tjera, 10 tjera. A quhet në erë, jo. O Butrin, si thua të quhet? Pa tjetër që të quhet, po të lutem. A ka mundësi, shumë në të lutem, një plak Butrin di këtu. Olëci, është të pyjë ty, ju publikum. Ah, bravo, amër Butrin. Oke, edhe në erë pyjtje në shok. O plak, së treme. O plak, së treme. Falë. Don për don. Kush me ndon? Kush me ndon se është më shumë don nga ju të dy dhe pse? Don Corleone. Menoj se ma shumë se onë e kjo Don Corleone, po onë jam ma shumë se kjo. Kjo quhet. Quhet? Quhet, po quhet? Quhet, po quhet? Se mu shëjtoni kush? E mu shëjtoni? Vazhdojmë goca? Okej! Pyetja për Don Johnny në lidhje me Varrosin është, në këngën e ti, Flama, një tjetër reper shqiptar, Varrosi, Haptazi ju ka bërë disë. Komentojeni vetëm me një fjallë. Edhe onë e këmë bërë disë, edhe onë e këmë gacmu, pak ma ka këthy kështë që jena njo-njo. Kështë që jena mirë një. Barazim. Jena barazim. Komentojeni me një fjallë, barazim. Jena barazim. U këtë dhjetë fjallë, të takë. Po këtë Don Johnny, po do t'i gjemë gru se zbëm t'i Don Johnny që ka po fëri. Po, ti pyte njërë, se ndoshta e ka gjithur vetë, Olëci. Po se u trema se, thash... Po me konë që shka për rrugë.
Okej. Okej, mesa duket i kam marr. Jo anymore. Jo. Mosë ka plumb çop, ka plumb çop. Domethënë, ai ti çoj çike ato këngët me kallash, po s'ka problem, mos e përdor shumë. Ky, domethënë, ky numër. Themi këtej nga kamera. Ky, domethënë, ky. Po e pak të sonda kemi. U fitua nga Don Johnny veti shtati vlla, se të gjithë i kishte vëllezën. Po kjo meriton duar trokitje, se në një botë rrepera për dashnim, për dashnim. Do ulim gjaka dhe të duam njëri tjetrin pse ju ku ka më mirë. Do të fusim të kjo zemra, që do të bëjmë të na qelësh pak zemrën. A, shumë. Është sfida personale e jote në këtë moment. Okej. Okej. Okej, po. Duam të dim si i ke punët me zemrën. Shumë fort. Shumë fort. Çfarë do të thotë kjo në gjuhën tuaj? Zemra im gjithmonë punon dhe punon shumë fort. Për shumë njerëz apo për një njeri? Bravo, Luana! Bravo, Luana! Se ka diçka. Do më thënë, si zemra, si truni, janë dy organet e njeriut që punojnë më shumë se çdo organ tjetër, punojnë 24 orë, 24, çdo ditë, vitit, pa ndalu, deri në momentin që bjem dashni. Kështu që, pasaj aty... Ti e ke nga eksperienca, pa diskutim, pa diskutim. Edhe s'ke faj. Unë jam i lumtur. Orci, merë të nëzëmëra shpitë shpejt. Ftojmë balerinat dhe modelet tona në skenë. Më silni shigjetat, se do e shigjetojmë rëndëshëm Don Johnin. Asat, bukur, bukur, bravo, gosat. Skena për Orcin dhe Don John. Asat, bukur. Sa bëqen këto pytjet shumë me zemra, me gjëra, mo. Se dip se... I kam qef këto pytjet me zemra, nuk e dip se këto pytjet me zemra me shpirë. E bërënë. O, Don John, si duke situata brenda një zemre? Po më duke që jam bloku kecë, po më li uriti. Imagino se sa bukur do... Dy barkushet, dy barkushet. O, kjoj publiku me pages flet shumë. Edhe unë e kam bërënë. Nuk e di që të bërënë. Ato kameraman që i di me dy publikët. Imagino sa bukur do duke zemra brenda me dy tre femra. Imagino pak. Nese, e di veti atë punë, sepse nëse nuk do i përgjigjesh pytjes, një nga gosa do futet brenda dhe një nga çunat do fusi shigjetën. U kry. Kush ruju shigjetës? Për shigjetën mos e vipeni. I kena mirë zanët me ato kështu. O ti më duhet të bëj edhe një sqarim që arruam ta thonim, që pyetjet janë për vajzat që Don Johnny i ka pasur në videoklipe, qoftë në bashkëpunime ose qoftë të ftuara, sepse ka pasur shumë personazhe publik. Atëherë, pyetja e parë është: ish e dashura jote ruse, Ariana Lirej, në përmjet rrjeteve sociale, shprehet se kënga me Era i Strefin është një dedikim për të, madje dhe të falenderon. Qëfar do t'i thoje sonte ti asaj nga skena e zemër Luana? Atë mungoj. Okej, pret, pret! Ajë rësisht, rësisht! Pret, një sekund, lutem! Lutem! Ka një koment, vezit lutem, ka një koment, Butrinti? Jepi Butrinti? Ja, svoj ma thonë. Rësisht, uja, rësisht. Jo shkime ashtë të bështrështë. Një sekund, një sekund, kush? Po, kush? Erdi dimri, gjithë Europa është tu plas, ka halin matë madhë për gaz, ti dash me momentin ma kryesorë për gjithë, a nuk ka lëqikë për shumë. Hap, hap, hap. E nga gazin e Rusis, atje, vetë në rofit me dru. Edhe ta imaginosh si thot ajo kënga, hala po du, apo me nën. Ajo është për të tërkan. O, për ka? Lale në halakate, Lale! Në ndaj! Tani, është e vërtet që është dedikim për këta, për jo? Jo. Së është dedikim për... Jo, absolut. Për këllate? Edhe 10 tjera. Pa duhet një gocë. Duhet një gocë, të shi. Po ne kemi qefi ne të shi, a i qefi që kemi ne, kur në thukë shu që së është për këte, ne themi për kërësht për shi. Po, edhe... Kemi qef! Jo, e, ore, qef e bëj vetë. Po, gocët të janë, që si janë po gati këta, u tur një ona. A keni ngom, a keni kongën me vëmendje që e kom qitënë? Halo po du. Unë e kom tho halo po du edhe kom tho e bukur është si ruse. Nuk është ruse, po është e bukur si ruse, është ma e bukur si ruse. Nuk e kuftoni më vla. Unë s'pëdi që me t'kallëzu, më t'kallëzu. Ka i zjo këtu. Ore një gjë, nuk e ka pas halin, ose nuk e ka pas, do më dhenë, menin për asgjë, e ka pas për salatë ruse. E s'ka si salata, me dhëndaj, salata ruse nuk ka. Si do t'a përshkruaj e mardhënjën tënde me Era i Strefin në vetëm një fjallë? Pam, pam.
Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam, pam. Avash, avash. Ti mos folë, se po folë ti, ka diçka këtu. Perfekt. Fjala është. E qa kishe këtu për duar të rokitje? Perfekta. I shekot. Perfekta. Ti mos u fut. Po ti se përgjishëmi në fjallë, Allah. Ti mos u fut. I shekot, i shekot. Pës sa man, kush, kush. I thuj këti, mos futet, se po fut këj, ka i gjo aty. A kuptoj, se folë ti. Rihur. Unë si avokat. O më stani në caj, hajtë se e paguna, ka e cë më rrëngës. E, po lese, po kërë përgjisht aji, këtë tjetëri këtë e bote. Oke, quët, Luana, se ti e ditë tani. Quët? Ti më the, kjo më tha, thëje me një fjallë, para që të mardhonjën tonë, unë thash është perfekt. Quhet, po çat të tjetër. Unë më të tha. Gjitha i tha. Okej. Mirë, maj, maj këtu. Maj, maj. Mmm. Maj. Ky gjisht i lehtë këtë çka. Eci molci. Edhe me Encën e përfolur për një lidhje dashurie pas. Me kan? Me Encën. Okej. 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 Edhe me Encën e përfolur për një lidhje dashurie pas zhvillimeve të klipit. Do të tregosh sonte arsyen pse gjithmonë të lidhin me vajzat që bashkëpunon. Kush? Treg. Unë do ta japësh një arsye pse media gjithmonë thon që sa herë që ti bashkëpunon thon ky ka i gjo me këtë. Nuk e di, po nuk kam pas kujdes me Encën, e përshëndes haj Enca nëse na sheh. Edhe me ta nuk e na po s'kur gjo. Vla nuk e kuptoj këtë punën, pëse jam bo këto pyqje. Skuadra Kuqe! Mos ta i ty mërë ta mëllinat! Që profesor nga shkatruj skenografin nga lartë, që jeni pak që fana bërri Don Gjoni në skenë. Ma jep njëri telefonin, marim pak të të kopshit zë logik telefon. Edhe, mos pajtë shumë në konkurru mund. Dezë rrof, pak me balancë. O gjurje, a i diku të të fusë. Rrof shteze. Si kalini mishin ke kazoni rakis. O teze, bravo, bravo teze. Bravo teze. Zemrat e tezes. Zemrat e filiza tezes. Traf tezja për sipër. Zemra, o, si shkëqe olë si, shkëqe olë si. Më valë, më valë, më valë, luk e ti kamra nëse ka fiksu kër ka... Kër ka fikë e zonja, ishte të gjoni këshu. Gjokot, gjokot. O pasivda, ju këndoni, edhe balsoni, në këtë vërmje, ju më smërshoni. Gjeri telefonin! Ku është më shok? Mos është ka trokë e matin! Po ha, ku? Së më plesë! Së është tja? Putrin! Bravo, bravo! Për te! Allo! O, së po ta më shili, po ta të shili! Si ndihesh, po më pak si ndihesh në këto momente, me shëndetin.
Se, me kaq femra sa ka këtu, po shoh si rrajet e zemrës. Dhe jo vetëm rrajet e zemrës, po ngrihet. Me lok. Nuk me lok. Shkoti me këtë katnarin këtu, a kupton? Direkt. A vazhdoj me tjetrën. Kur shkon në shtëpi ka më pritur sita në shtok para dere. Shnicel. Ecim. Ecim, vazhdojmë. Përshëndetje për Denisin, i cili është një super djalë. Denisi është menaxher edhe vllai. Numër 1 edhe vllai jam numër 1 si jam i si Don Xhunit. Denin e kena vllai tonin plus është edhe i bardh kështu. Edhe kena me miqtë mi në Rusi kur i kam miq. Edhe e kena vllai Denin. Edhe kush na mod. Ja pas e ko vop. Hekja pa çfarë. Hekja. O, putrin, kujtes, a do t'i moj? A do t'i moj, o? E, a bashkë, mos abuzonim artistin, e? O, putrin, mos abuzonim aty me artistin. Jo, e një mojnë gocat, e një mojnë gocat, ja. Ja, aja di të zezat. A si a ti ka ky? Aja ti të zezat. Hajde, jo, në Miriam, jo, s'kam baj. Shkot ja ti të përgjigjit për ty këtu. O kushë, vallaj çfarë. Po e njëjtë. Sa po e shpjegova. E çysh kena me çfarëty atë? Po ne çfarëty shpërtim me pjesën e kolektorit. Hajde ti. Jo. Tash çu kush i ka? Don John. Tullumbacët me pjesën ton më të bukur që kemi. Jo. Fol për vete. Domethënë se po ti. Pra me shumë zemër, me shumë zemër. Marum. Hey. Ja. Pesh pak, nuk është e drejtë. Për zotin ja. Nuk është e drejtë. Hey. Çake. Skop çoj. Nuk është e drejtë. Nga e krytë në portë. Pablo, ka përë. Ne, on bestime. O që në amë se që në amë. Ne, të shi. E, adeska, vetë pa. Don Gjoni! Skalpik. Adeska. Vojtë i këzë mërë mirë. Adeska. Për gjunapja, aja, për një... Jo, së përna. 20 pik. Jo, së përna. Are, majma. Ja, me ne, ke për ne. Së përna shpina, u lasko. Ale, na, për 30. Qunat nuk kanë faj. Nuk kanë faj qunat. Asna. As ju s'keni faj, për ju jeni për para me pik, do japim qunave 50 pik. Adin qa, e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj se emisioni thirit zamër në onda, kështu që jina pilot zamër, edhe pjanë folën të rëdhët pik. Gama në që është të thamë. Për këtë do fitosh pik. O quna. Me që ka ma për këta të verdhët. E do një genë një, apo t'jallem të verdhës? O genë! Unë ka më... Ku jeni? Mishpak, mish një sekund. Ja, prit një sekund. Këtë verë ka me feju edhe vlojnë tem të malë. Gena, edhe je, do më thonë... Dasëm. Jenë dasëm, edhe nëse kësh pos mundësi, jam shumë ndërru nëse vjenë ti, edhe t'lutna, bënë për neve, Gena. Atere do jemi do Gjonin. Hey!